I ndarë nga jeta një ditë më parë në moshën 67 vjeçare, mjeshtri Maldi i voleybollit Shkodran dhe ati shqiptar Gjino Mjeda është përcjell sot me respekt për në banesën e fundit nga komuniteti Shkodran, me së cilëve kanë qënë edhe ish kolegët e sportit. Gjinoja ishte një nërë voleybollistet ma të mirë, pambarësisht që nuk përmenet, ma të mirë të voleybollit Shkodran. Ishte shemulli ma i mirë i qytetarisë Shkodranë. Ishte një prind mjaft i devotshëm dhe mund them ka të veçantën e tij sepse përveç se një talent në fushën e voleybollit që nuk arriti asnjëherë dalja shtetit për shkak të biografisë dhe mbeti në hije, ai ishte një talent edhe në artizanatin Shkodran. Po e morë vesh. Po të shtova shumë. Edhe në moment më kujtu u periullat që këna këtë bashkët. Njëri i mërgëllushëm ka kënë. Mëndon ka jemi dash me gjithë në të kërë që e të person absolutisht atë herë s'ka gabu. Për cilë në gjinën, ka kënë një sportist absolutisht më i mirë që ka pasë Shkodra, një për njërë zakonëshëm, një punëtor, njërë i urtë, i butë, shemëll, më marë për gjithë kujë. Gjino Mjeda ishte tre herë fituesi Kupës Republikës me Vllaznin në vitet 1985, 1988 dhe 1989 në ndrejtimin e trajnerit Mark Grimci.